Na, to ti ono što me non cišmet, beso im vete, beso ono vete, beso, beso, beso. Se ti je gjithçka që të nevojitet. Ti s'ke nevoj për asgjë tjetër. Ti je i mrekullueshëm, ti je fuqia. Kur beson vete, ti beson në çdo kënd tjetër. Kur beson vete, ti beson Zot, ti beson Perëndi, ti beson në një fuqi e cila të ka krijuar ty. Kur beson vete, je i lumtur, kur beson vete, e do veten, i do të tjerët, e vlerëson veten, i vlerëson të tjerët, duhet besosh në vete, duhet të duash veten tënde. Sepse aty ndodh magjia, aty ndodh mrekullia, kur ti beson në veten tënde. Në seminarin në Prishtinë, do të flasim për këtë veti, për këtë gjë të mrekullueshme. Për këtë gjë e cila do të ndryshoj botën tënde, sepse pa ty, çka se ekziston bota? Okej, ishte djali im i vogël, dhe më ndërpreu pak, tani, duhet besojmë vetë, apo? Tani u dhejmë duhet bëni këtë, duhet bëni atë. Por ku duron shpirti juaj lirë? Ajo fuqia e cila është brenda jush, ti thot dikush duhet bësh diçka, duhet bësh diçka. Jo! Ti bëj ato që thot zemra yte, që thot shpirti yt, që ndjen zemra yte, që ndjen shpirti yt. Jo ato që them unë, jo ato që thot dikush tjetër. Ti bëj ato që ndihet mirë me ty, ndihet mirë me atë kush ti je, me atë fuqinë që ti je, me atë pse je në këtë botë. Pse ke ardhur në këtë botë? Cili është qëllimi yt? Çfarë duhet të arrish? Çfarë duhet të bësh? Çfarë misioni ke? Çfarë të mirë do të ndash me të tjerët? Ata ndëgjohen çdo mendim i cili është pozitiv, çdo mendim i cili e rrit jetën tënde. Çdo mendim i cili thotë se ti mundesh, ti do të arrish sukses, ti do të arrish gjithçka që ti do të arrish. Dëgjoj atë mendim, ai mendim asnjëherë nuk të gënjen. Ai mendim asnjëherë nuk të zhgënjen. Mendimet e mira sjellin të mira, mendimet negative sjellin gjëra negative. Ligji i tërheqjes është Johana, është ajo që ne nxjerrim jashtë, kthehet tek ne. Nëse shkojmë majat mali dhe bërtasim, për shembull un bërtas të dua do të kthehet tek unë. Nëse bërtas të urej do të kthehet tek unë. Nëse them Ajo është mashtrues, do të kthehet tek unë. Në që ose unë them, ajo është vjedhës, do të kthehet tek unë. Dhe, pse ta bëj një gjë të tillë? Pse ta bëj një gjë të tillë në që ose kam pak inteligencë? Në që ose pak i kuptoj gjërat, nuk duhet shumë t'i kuptoj. Por, pse të flas negativisht për dikë tjetër, kur e njëjta do të kthehet tek unë? Kur mund të them për dikë tjetër, wow, sa i mrekullueshëm është. Wow, sa i mirë është. Wow, sa shumë sukses ka arritur. Wow, sa shumë më inspiron dhe sa shumë më motivon. Dhe sa i mirë që është, sa i mrekullueshëm që është. Sa gjëra të mira po bën. Sa vepra të mira po bën, sa human që është. Wow! Kur flet për tjetrin gjëra pozitive, të gjithë këto kthehen tek ti. Të gjithë të mirën që ti e thua për tjetrin, kthehet tek ti, sepse ti je i tillë. Prandaj beso në veten tënde. Tani seminari ishte vetëm një ditor, me 24 shkurt në Prishtinë. Mirë po, na erdhi një befasie mrekullueshme, sepse në atë kohë do vi edhe Johan Hendriks dhe do ta bëjmë bashkë një seminar bum. Sepse ajo që ndaj me ju nuk është që nuk është pjesë e jetës sime, sepse unë besoj shumë në veten time. Dhe është në përvojën time, nga se kam mësuar shumë si të besoj në veten time. Edhe besimin vete sjell rezultatet mrekullueshme. Dhe në këtë seminar ju vërtet do ta gjeni magjinë që është brenda jush, në cilën do fushë që
të jeni. Do të do tjetë e Johan Hendriks dhe seminari në vend të jetë një ditor, do tjetë dy ditor. Do të kalojmë për mrekulli, sepse ka kaluar një kohë gjatë që s'kemi pat seminare dhe na mungon njëri tjetri shumë, juve antarna Empower dhe të gjithë ju që keni marrë pjesë në ndonjë nga seminaret tona. Atëherë, është një vjersh shumë e fuqishme, e cila e ka motivuar Tony Robbins, të jetë ai që është sot. Dhe dua ta lexoj atë me ju. Dhe ajo është vullneti për të fituar, vullneti për të fituar. Nëse doni një gjë aq shumë, e doni me gjithë shpirt, flakëron zemra juaj për diçka që doni, duhet luftuar për të. Duhet punuar ditë e natë për të. Do të hiqni dorë nga koha, do të hiqni dorë nga paqja, do të hiqni dorë nga gjumi për atë që e doni. Nëse dëshira e flakë ju bën të çmendur, të palodhur, duke lënë anësh gjithë shka tjetër si të pavlerë, në krahasim me atë që ju e doni, nëse jeta duket e gjitha bosh dhe e pa dobishme pa atë, dhe gjithë shka që projekton dhe ndron është për të, nëse me kënaqësi ju do të djersiteni për të, do të shqetësoheni për të, do të planifikoni për të, do të humni gjithë terrorin e perëndisë ose njerëzit për të. Nëse thjesht do të shkosh pas asaj gjëje që dëshiron, me gjithë kapacitetin, me gjithë forcën, me gjithë zgjuarsinë, me gjithë besimin, me gjithë këmbgulljen, me gjithë shpresën. Dhe kjo fundit është shumë e fuqishme. Dhe nëse as varfëria, as i ftohti, as sëmundja, as dhimbja e trupit ose e trurit nuk mund të ju largoj nga ajo gjëja që ju e dëshironi. Dhe nëse jeni i rrethuar me përkushtim, me kokëforësi dhe i ashpër për ta rrëmbyer, ju do ta merrni atë. Kjo është pjesa e fundit, do të thotë, të cilën nëse dikush nga ju është, kjo pjesa e fundit, atëherë ju jeni në prag ta merrni atë, në pragun e ta merrni atë që e dëshironi. Dhe në qofë se ju gjetët veten diku në këtë vjersh, atëherë është mirë të jeni pjesë në seminar. Në seminar me 24 dhe 25 shkurt. Aty do të flasim për atë se çfarë bën një njeri të suksesshëm, çka është ajo, është talenti, është diploma, është familje, janë paratë. Shumë nga njerëzit dyshojnë se kanë gjithçka që ju nevojitet, por para se të ishni dorë nga ëndrat, merrni pjesë në këtë seminar ose mos merrni pjesë në këtë seminar si doni. S'ka rëndësi për mua as pak. Nëse disa njerëz fitojnë, do më thamë, pse disa njerëz fitojnë, të tjerët humbasin, pse disa kanë sukses në biznes, bëjnë shumë para përderisa të tjerët vuajnë financiarisht, pse disa njerëz në biznes duan atë që bëjnë, të tjerët nuk janë të lumtur. Pse disa janë krenarë dhe ndjenjë se bëjnë diçka të rëndësishme dhe bëjnë diçka me jetën e tyre. E shumë të tjerë mendojnë se biznesi i tyre është shumë i vështirë, i hidhur dhe ndjenjë shumë shkënjime. Do thotë unë e kalova pjesën më të madhe të jetës sime, duke zbuluar se çfarë bëjnë këto 2% e njerëzve të suksesshëm. Çfarë ky 2% bën për një fitimtar në gjithë botën. Duke marrë pjesë në seminare, konferenca, trajnime të ndryshme në SBA e Evropë. E që unë të aplikoj këtë në jetën time, e aplikova, që të jeme sukseshme. Dhe të një sukses, shka është? Për dikë, mund të jetë sukses parat, mund të jetë gjërat materiale, por ajo është një nivel shumë i ullet energjetik, dhe për mua sukses është lumturia. Dhe në që unë jam e lumtur, jam e sukseshme, sepse me të vërtet kemi gjithë shka që në nevojitet për të qenë të lumtur. Sepse ne fitojmë me zemër, jo me kokë, jo. Ne mendojmë se, wow, në qofë se unë jam shumë një intelektuali
i fuqishëm dhe e përdor intelektin tim, unë do të fitoj. Jo. Ti do të fitosh me zemër. Sepse ti do të fitosh me emocion dhe jo me logjik, me mendim. Mendon se mashtron dikën tjetër. Mirë po, ndjenja jote, ndjenja ime shfaqet tek ju. Në qoftë se ka diçka aty që nuk është në përputhje me atë që unë e them tek ju, atëherë ej, sa të fuqishëm jeni. Ajo zemra juaj, shpirti juaj e di saktësisht. Nëse unë ju tregoj të vërtetën ose ju gënjej. Dhe në qoftë se unë ju flas me zemër dhe ju dua shumë, e bëj këtë sepse kam mësuar ta dua vetën time, kam mësuar ta dua fuqinë që më krijoi mua, që ju krijoi juve, që krijoi çdo gjë. Prandaj, besoni në veten, doni veten tua, ju jeni gjithçka dhe çdo gjë. Pa ju asgjë nuk ka rëndësi, është ose nuk është. Sepse fuqia e të besuarit në vete është e madhërisme. Fuqia e të besuarit se ju mund të fitoni. Fuqia e të besuarit se gjërat të mira do t'ju ndodhin juve. Fuqia e të besuarit se ju jeni special. Atëherë, dikush thotë se s'mund të bisedojmë me ju, kam nevojë për të vërtetën, ju lutem faleminderit. Për cilën vërtet nuk e di, për cilën vërtet keni nevojë. Dëgjoni zemrën tuaj dhe ajo do t'ju tregojë vërtetën. Dhe unë besoj se ju mund të te kaloni çdo vështirësi, qoftë në jetë, qoftë në biznes, qoftë në shëndet, qoftë në problemet financiare. Qoftë në shitje, qoftë në të gjitha gjërat që ju i doni në jetë, por ju nuk mund në erni asë njëherë të te kaloni problemit e sjelljes apo qëndrimit. Sjellja apo qëndrimit, qëfar do të thotë kjo? Tani, ne mund të mësojmë shumë gjërat tjera në jetë, mund të jemi shumë profesional në atë që bëjmë ose në atë që duam, mirë po, në qofë se nuk kemi sjellje, në qofë se nuk kemi qëndrim pozitiv ndaj jetës, në qoftë se heqim dorë nga vetja jonë dhe që fuqin ju adërkojmë atyre parazitve që jetojnë në shpinën tonë, atyre zvaranikve që mendojnë se kush e di kush janë, e ne heqim dorë nga vetja jonë dhe ju japim fuqin atyre, atëherë pse jetojmë? Atëherë më mirë, mos jetojmë fare, çka na duhet jetë? A pse kemi ardhur këtu? Kemi ardhur, jemi viktima, sepse na zhgënjyen të tjerët në thojza. Tjerët nuk ekzistojnë, ekziston vetëm ti. Ti dhe pasqyrimi yt. Ti dhe ajo që ti sheh çdo ditë. Çdo gjë që ti sheh çdo ditë është pasqyra e jotja. Pasqyra e mendimeve tua. Pasqyra e ndjenjave tua. Pastro veten tënde nga energjitë negative, pastro veten tënde nga mendimet negative, nga bërlloku negativ, nga mbeturinat negative. Mos çof fuqi tek të tjerët. Mos e bëni gjë të tillë. Ju lutem mos e bëni. Mos flisni keq për askënd, mos flisni keq për politikanët, sepse i fuqizoni ato, e kuptoni këtë? Ju dërgoni fuqin tuaj negative që ato të jetojnë. Ju vetëm duajeni veten tuaj. Dhe jepni dashuri dhe ato do të zhduken, sepse zvaranikët jetojnë nga energjia negative dhe ato do të zhduken në qoftë se ne nuk mendojmë negativisht dhe ne vetëm dashurojmë. Dhe ne vetëm fokusohemi tek mirësia, tek dashuria, tek ndershmëria, tek sinqeriteti, tek bujarija, tek ndihma e njëri tjetrit.
e duam njëri tjetrin, e përkrahim njëri tjetrin, ato do të zhduken, ato do të zhduken, dhe do të na përkulen, dhe do të bëjnë ato që ne duam të bëjnë, sepse ato janë pasqyrimi joni. Ju lutem, largoni gjërat negative nga jeta juaj, ju lutem, largoni mendimet negative. Sepse qëfar mendoni, qëfar flisni, ato e kryoni. Në që ofse ju e dini se qëfar mendoni, qëfar flisni, e kryoni, atëherë, pse e bëni një jetë të tjilë? Mos e bëni më. Dua një vetën të uaj. Dua jeni vetën të uaj. Dua jeni atë mrekulli që ju jeni. Dua jeni atë fuqi që është në shpirtin të uaj. Dua jeni atë fuqi që ju kryoj juve. Dua jeni Zotin në ju. Dhe nëse Zoti është me ju, kush mund të jetë kundër jush? Nëse Zoti është fuqia më e madhe në univers, kush mund ta mund këtë fuqi? Ma thoni ju. Dhe nëse keni ndonjë përgjigje që ka ndonjë fuqi më të madhe se dashuria, atëherë shkruani cila është ajo fuqi më e madhe se dashuria, më e madhe se Zoti, më e fuqishme se dashuria, më e fuqishme se Zoti. Unë nuk njoh një diçka të tillë. Do të thotë praktikoni. Praktikoni. Bëjë një praktik të adoni vetën. Bëjë një praktik t'i thoni vetës të dua. T'i thoni vetës se unë jam e mrekullueshme. Unë jam e fuqishme. Unë jam i fuqishëm. Unë jam... Gjithë ka gjë dhe çdo gjë. Unë jam burimi i energjisë. Unë jam krijuesi i jetës sime. Unë jam prodhuesi i mendimeve të mia. Unë kontrolloj mendimet e mia. Unë kontrolloj jetën time. Jeta ime është e bukur. Unë jam falendëruese, mirënjohëse, vlerësuese për çdo gjë të bukur që kam në jetën time. Dhe unë fokusohem vetëm tek e mira. Unë fokusohem vetëm tek gjërat e mira, tek vetja dhe tek të tjerët. Unë fokusohem vetëm tek ari. Unë e gërmoj vetëm arin dhe unë e gjej shumë. Unë gërmoj vetëm diamant dhe gjej shumë. Dhe ka shumë diamante, shumë arë, nëse cilin njëri që takoni. Nëse cilin njëri që takoni, ka shumë, shumë të mira. Vetëm duhet të fokusoni të kemi mira. Duhet të fokusoni të gzemre e tyre. Duhet të fokusoni të dashuria në shpirtin e tyre. Jo t'i kritikoni, jo t'i shani. Jo të thoni se e bëni këtë gabim. Sepse ato e din se e bëjnë gabim. Nuk janë budalenja, ato e din se bëjnë diçka që nuk është e dur. Ju nuk duhet t'i kritikoni, ju duhet vetëm t'i doni. Në që ose s'mund t'u a thoni me fjalë, bile me ndjenja, dërgoni dashurit e kata. Sepse dashuria është fuqia më e madhe në univers. Dhe dashuria neutralizon çdo gjë. Unë jam shumë e lumtur që sot më dha rasti të jemi bashkë me ju. Nëse keni ndonjë pyetje, nëse keni pyetje mund të shënoni. Nëse keni pyetje mund të shënoni, mund t'i përgjigjem edhe pyetjeve të juaja. Nëse jo, atëherë e përshëndes edhe Sheki Huseini është këtu. Sheki, më vjen shumë mirë që je këtu bashkë me ne dhe energjia jote përcillet tek të tjerët. Sheki Huseini është njëri mrekullueshëm, një mik i madh i cili me të vërtet më ka ndihmuar shumë. Dhe ka qenë aty për mua, duke më përkrahur gjithmonë në atë që unë bëj. Dhe unë jam shumë e lumtur që e gjeta se çfarë të bëj. Dhe jam shumë e lumtur që ajo që bëj bën njerëz tjerë shumë të lumtur. Dhe i fokuson nga e mira e cilën të cilën ne e meritojmë. Njëjtën gjë e bën Sheki Huseini, ai ka zbuluar shumë para meje, veten e tij, fuqinë e tij, mrekullinë e tij, dhe jam shumë e lumtur për këtë. Gjithashtu jam shumë e lumtur për bashortin tim Avniun, me cilin çdo gjë bëjmë bashk, jemi bashk, jemi të lumtur. Dashuri pa fund kemi për njëri tjetrin. Çdo gjë ndajmë me njëri tjetrin dhe
Jemi dy mendje të bashkuara në një mendje. Kjo është një fuqi që nuk ka kohë që e prish. Në qoftë se keni një njerëz që e doni shumë, është mirë që të keni me atë njerëz gjithashtu edhe një qëllim përbashkët. Sepse nuk ka kohë zvaranikësh që e prish atë mastermindje. Atëherë ju keni mundur negative, keni mundur, ne ti themi, djallin, shejtanin, ose çfarë do nocioni që i kam vendosur tek ky planet ku jetoj. Okej? Okay? Ka pyetje po si ka mundësi me na tregu për meditimin, osho shumë pak e njohur në vendin to. Atëherë meditimi. Për meditimin mund ta pyetni më mirë zotin Sheki Huseini, ai e praktikon më shumë. Unë nuk e praktikoj shumë, e praktikoj vetëm të njëherë, dhe nuk kam shumë një uri sa i përket meditimit. Sheku se jeni më shumë di për meditimin dhe mund të kontaktoni atë. Faleminderit. Unë besoj shumë, por zhgënjem shumë nga të mirat e mija që të bësh. Ajo, do të thotë nuk mund ne edhe të qëndrojmë në zjarë, edhe të qëndrojmë në zjarë, edhe në të njëjtën kohë, në akull, nuk shkon, të më thanë, nuk shkon njëra me tjetërën, besimi dhe zhgënjimi. Do të qëndrojmë ose tek njëra, ose tek tjetëra. Okej? Okay? Sepse uj, për shambull, e shuan zjarin, uj e shuan zjarin, dhe këtu besimi leta zhduk atë zhgënjimin. Sheki Huseini thotë shkënjimi është vetëm e ka një zhë, fjala gënjim. Nëse të ka ndodhur shkënjimi, ti duhet jesh shumë i lumtur, sepse gjatë gjithë kohës ke jetuar në gënjim, ose në gënjeshtër. Sheki e ka deshifruar këtë fjalë, dhe jam shumë i lumtur që na e ka mësuar këtë. Qëfar duhet të bësh që të kesh bollëk dhe pasuri? Atëherë, që të kesh bollëk dhe pasuri, s'pari duhet fokusohesh që ta kesh të caktuar një qëllim se qëfar do të arish. Për shembull, nëse do të arish para, sa para do të arish? E sakton një qëllim, sa para do të arish? Pastaj fokusohesh tek dëshira e zjartë, dëshira duhet të jetë e zjarrt. Në qoftë se nuk ka zjarr, nuk mundish ti thuash vetes se do ta bëj një punë dhe do t'i shkoj deri në fund. Nga se në qoftë se nuk e ke atë zjarr, ti nuk do të mundish ti të kalosh pengesa që do të shfaqen në rrugë. Prandaj unë fokusohem shumë tek besimi në vete, tek trajnimet, sa i përket rritjes suaj, zhvillimit tuaj personal, dhe është empower. Mund fillonin nga niveli 1, 2, 3, 4 e kështu me radh, ku ju njerë do rrisni themelet e çdo suksesi, do bëni një shkollë e cila do të fuqizoj veten tuaj, sepse veçja juaj është rëndësishme të jetë e fuqishme. Ju duhet besoni veten tuaj, duhet besoni vërtet në veten tuaj. Në qoftë se ju nuk besoni dhe nuk i keni themelet, ato gjërat kryesore sa i përket komunikimit me të tjerët, sa i përket te kalimit të sfidave që do të shfaqen, sa i përket çdo gjëje që ka të bëjë me këtë planet, me këtë formë të jetës në këtë planet. E më shumë, për shembull, ta mësojmë se çfarë është egoja dhe si ne të merremi me pjesën egos në këtë planet. Si të përballemi me njerëzit që kanë të shfaqur të madhe, kanë shumë të madhe ego. Si të përballemi, ne duhet t'i mësojmë këto gjëra. Duhet t'i mësojmë, kur t'i mësojmë këto gjëra, kur t'i kemi themele të forta, të forta, të forta, të forta, të forta dhe të ngulitura në tokë, do me thënë t'i kemi këmbët në tokë edhe sytë nga qieli. Këmbët në tokë dhe sytë nga qieli. Dhe kur këto themele janë shumë të fuqishme, atëherë ti mund të rritësh sa të duash lart. Mund të arrish deri në qiell. Mirë, po nëse themelet nuk i ke të fuqishme, ti do të rrezohesh sa po ta bësh hapin e parë. Apo sa të arrish në katin e parë, dytin, tretin, ajo ndërtesë do të rrezohet. Themelet duhet të jenë fuqishme, themelet duhet të jenë ndershme.
Themelët duhet të jenë që ti t'japësh diçka tek tjetri që ka vlerë. T'japësh një shërbim i cili do të ndihmojë sa më shumë njerëz. Ti mund të bësh edhe në një shërbim që do shkatërroj shumë tjerë, po atë që ke bërë do të kthehet tek ti. Sepse çdo vepër e jona është njëjtë si fëmijët tonë. Për shembull, kemi fëmijë, unë kam 3 fëmijë dhe jam e bekuar nga Zoti me këto dhurata kaq të bukura, të mrekullueshme që e bëjnë jetën time të lumtur. Dhe fëmijët e mi, qofshin ata të mirë ose të këqij, ata janë fëmijët e mi. Çfarë do që ata bëjnë, unë i dua sepse janë fëmijët e mi. Edhe ju i doni fëmijët e juaj sepse janë tuaj. Edhe veprat që bëni, edhe mendimet që keni, edhe fjalët që flisni, janë tuaja. Veprat që bëni, fjalët që flisni, mendimet që keni janë tuaja. Janë fëmijët tuaj dhe ju s'keni ku ikni nga ata. Qoftë në këtë dimension ku jetojmë tani, qoftë në dimensionet tjera ku do të kaloj shpirti jo. Ndërsa ajo që është më e mira është se do të unë jam shumë pozitive. Jam shumë optimiste. Po më mirë që jem pozitive, se sa të jem negative. Nga se e di se si është që është negative dhe qëfar i kam kryuar vetësim, e di. Dhe s'dua të kthehem më atje. S'dua të kthehem më në ato budallëqe që krijoja me mendime negative. Prandaj çdo herë kur vjen një mendim negativ, ose i them cancel cancel, ose i them e përdor teknikën Hoponopo, e cila është të dua, të kërkoj ndjes, të lutem më fal, faleminder. Në këtë formë e pastrojmë energjinë, e pastrojmë veten tonë dhe gjërat jashtë nesh fillojnë pastrohen. Me të vërtetë pastrohet ambienti. Edhe sa më shumë njerëz që fillojnë të mendojnë gjëra pozitive, sa më shumë njerëz të fillojnë të jenë pozitiv, të kenë mendime pozitive, aq më shumë do t'i ndihmojnë shoqërisë të fillojë të besojë se mundet. Prandaj seminaret janë shumë fuqishme, nga se aty mblidhen më shumë njerëz dhe ti sheh tjerë njerëz që kanë arritur. Do të ketë edhe shembuj të njerëzve anëtar në Empower që kanë arritur me vërtet shumë sukses. Dhe ato do të shfaqin suksesin e tyre dhe ti kur e sheh se nëse ai mundet më edhe unë ose për shembull më sheh mua të thua, okay. Ajo s'është më e mirë se unë, ajo s'është më e bukur se unë, ajo nuk do të flas më mirë se unë, ose nuk di të rregullohet më mirë se unë, ose nuk di ato që di unë. Nëse ajo mundet me dhe unë. Okej? Okay? Nëse ose do e shohësh dikë tjetër që ka arritur sukses, do bisedoni me ato, do e ndjeni energjinë e tyre afër, do përjetoni një diçka që ndoshta e keni haruar. Ko, më parë. Për shembull ka njerëz që më thonë këto fjalë që ti mi thua, unë i kam dëgjuar kur kam qenë fëmijë dhe personi është mbi 40 vjet. A e kuptoni pra? Se sa shumë na nevojitet dashurie. Se sa shumë na nevojitet vlerësimi. Po le të mësohemi një herë ta vlerësojmë veten tonë. Le të fillojmë të besojmë së pari në veten tonë e pastaj tek të tjerët. Amir Ajeti pyet, a do të ketë I am power në të ardhmen, objekt me klasa, ku do të ketë mësime të regullë, dhe në bazat ditore me profesor dhe në dzënës, ku do të mësohet se cila lënd veç e veç. Kjo është ajo që është në vizionin tim, është në të ardhmen shumë të afër që do të bëhet, ku në dzënësit në atë shkollë do të mësojnë, ta duan vetën e tyre, ti besojmë vetes të tyre, jo të bëjnë testime për mbledhjet njohurive të njohurit të cilat për 3 sekonda i gjen Google. Për 3 sekonda i gjen. Për çfarë do që ketë nevojë, të kesh nevojë, e gjen Google përgjigjen. E tani pse duhet ne ti grumbullojmë njohurit që s'na nevojiten, bëjmë testime që s'na nevojiten? Nuk jam kundër shkollave profesionale, në që ose talenti juaj është për shembull të jeni mjek, sepse kemi nevojë për mjek të mirë, për mjek të mirë fillt. Në qoftë se bëjmë aksident, ata na shpëtojnë jetën, në qoftë se kemi
një ngushtim të arterjeve ata na e shpëtojnë jetën dhe ne duhet kemi mjek të mirë dhe jena falenderues, mirënjohës mjekësisë që ka arritur në ato shkallë për të shpëtuar jetra. Nuk jam kundër do të thotë profesioneve ku duhet mësoni. Mirë po, është mirë që të ndryshojë sistemi i shkollimit, i cili besoj do ndryshojë. Do ndryshojë sepse ne së pari duhet ndryshojmë dhe çdo gjë rreth nesh do filloj të ndryshojë. O, nuk do të ketë lumturi më të madhe për mua në qoftë se për shembull një ministër i arsimit dëgjon këtë video ose ndëgjon një video nga ndonjë motivues amerikan dhe e motivon ose Napoleon Hillin e lexon dhe e motivon që të bëjë ndryshime në Ministrinë e Arsimit, që s'paku të fillojmë gjeneratave të reja, të mësojmë për të dashur veten e tyre, për të dashur fuqinë që është brenda tyre, sepse ka shumë testime për gjëra që ndoshta nuk kanë aq vlerë, mirë po asnjë testim nuk ka që do të matë zemrën e një kampioni. Dhe ju vërtet keni zemra kampionës. Jepni fuqi asaj zemrës suaj. Dëgjoni zemrën tuaj, dëgjoni gjërat pozitive që ju flasin në vesh, që ju përshpërisin në vesh. Mos i dëgjoni ato gjërat negative, shkelni ato, largoni ato. Shkelni si një milingon. Imagjinoni mendimin negativ që u flet në mendje, sikur është një milingon dhe flet, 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 ti zbën, ti zmundesh, ti e qmendur Ata janë më të fuqishëm se ti, ato do të bëjnë këtë të keqe, do të bëjnë atë të keqe, ato do punojnë pas shpinës tënde dhe do të rrëzojnë dhe do të bëjnë... Letë flasë, letë flasë, letë flasë, dhe më në fund, atë milingon, shkele me këmë, edhe thuaj, cancel, cancel, unë do të të gjoj zemrën time. Okej, unë ju dua shumë, ju faleminderit shumë që më ndoqët, dhe që ndam një energjit mrekullushme bashk, ju dua shumë, Shihemi në Prishtinë me 24 shkurt dhe me 25 shkurt bashkë me Johan Hendriks dhe sigurisht shihemi në suksesin.